Faleminderit kryesues. Unë po shfrytëzoj drejtën dhe më nuk do dalë sepse është shumë e qartë që vazhdohet të bëhet politikë e rrejshme. Në seancë asnjëherë s'ka qenë ligji për Trepçen. Mos manipuloni. Ka Julius, ligji për ndërmarrjet publike do të vjen në seancë. Ligji për ndërmarrjet do të vjen në seancë dhe atu do ta debatojmë këtë që ju e thoni. Dhe unë nuk duhet të hin kualifikime sepse ju vetë po e thoni. Do të vazhdojmë kjo qeveri kështu, kjo qeveri ashtu. Po do një dhe herë me të regu se nuk është, ose s'kanë qenë veç të dy qëllimet jujat. Mosni se kuvendi është për me i debatu këto pun edhe këto ligje dhe unë nuk mendoj që është rruga dhe këtu do të themi fjallën pra se kush po bo dëllovere kur dhe ligji. Ligji nuk ka ardhë. Mos manipuloni ligji për Trepçen. Ligji për ndërmarit është në komision. Gjithësisht ka kalu në komision, ju e dini këte, është mirë mjë të regu, projekt ligji për ndërmarit publike ka qenë komision dhe 10 seancë në rand ditës e bisedojmë dhe e shojmë kush po e mbrojnë e kush nuk po e mbrojnë qenit Trepça e Kosovës ashtu si qështë. Dhe u mos u merrni me Vuçiçin, sepse ju ka bëu obsesion gjithkohën flitni për Vuçiçin. Ky kuvend vendos për Trepçen. Po ju lës, ky kuvend vendos për Trepçen. Faleminderit shumë.